sa kemi folur bashk, por edhe me kolegët e tu flasim gjithmonë për gratë, flasim gjithmonë për rëndësinë e familjes, të bashkëtesës, e nisë marsin me vrasje. Çfarë nuk shkon në këtë shoqëri që e ka kaq shumë të thjeshtë të dhunoj? Sa e sa herë mund të kesh dalur në ekran të flasësh për këtë gjë? Duket sikur këto këmbana bien apo nuk bien? Shiko, zakonisht kur mendoj që çfarë situatë paraqitet në shoqërinë shqiptare, gjithmonë më kujtohet një sintagmë franceze që thonë që sa më shumë duket sikur ndryshojnë gjërat në shoqëri, aq më shumë ato mbeten siç kanë qenë. Bile nganjëherë mua më duket sikur janë më keq se çka kanë qenë. Jan përkeqësuar? Disa tregus pa diskutim, pa qenë i listë, po niveli i dhunës, i kriminalitetit, ideja e trajtimit barbar të femrave në shoqërinë shqiptare, ai mentaliteti ballkanik maskilist që femrën e konsideron pronë private, objekt seksual me cilin mund të kënaqet, mund ta përdori, mund ta shpërdori, mund ta përdor në familje thjesht në funksionet në atë triangulon e famshme si nën, si bashkëshorte dhe si edukatore, duke ja privuar të drejtat e saj, fakti që shoqëria shqiptare akoma ja ka lënë burrit të drejtën për të vendosur kufijtë e gruas midis të lejushmës dhe të ndalushmës, midis asaj që ajo duhet të bëjë, pra duhet marr leje nga burri për të kujdun deri në nivelet për të siguruar shoqërinë, kjo tregon që kemi akoma një shqetësim shumë të madh social në shoqërinë shqiptare. Nuk jam nihilist, ka ndryshime, ka përmirësime në tregus, në komponent caktuar, siç kanë të bëjnë, të themi, çështjet kanë të bëjnë me arsimimin. Prania e grave në politikë është absolutisht një sukses i shoqërisë shqiptare. Jam 50 gradë deputete, është një gjë e mirë, pa diskutim kjo gjëja. Ka disa gra që janë në pushtetin vendor. Pra duhet jemi të vërtetë në dialektikën e tyre. Megjithatë, pozita e grave në shoqërinë shqiptare në këtë 8 mars ne duhet ta mendojmë që nuk është ashtu si zhduhet. Fakti është që këto komemoracione, këto festat e 8 marsit e tjere, dhe këthen në ca festa publike që na ullin një perde, për te të cilës nuk shikojmë realitetin e vërtet të femrave shqiptare. Ne kemi nevojë të shikojmë realitetin për te asaj që duket, për te asaj që është. Dhe në këtë pikë pamje do të thosha që është e nevojshme të reflektojmë akoma më thellë. Kam përshtypjen që edhe ti Gjoj je patjetër me protestën në 8 mars të çdo viti, por fakti që gratë shqiptare e kam pritur gjithmonë në një fest, për të marrë donikën, vasilikën, për të ngrënë një drek, për të shkuar diku. Do të thotë që jeta e tyre është shumë e varfër gjatë vitit dhe presë një 8 mars për të ngrënë një drek. Më ke prekur fiks pikën e dobët dhe atë që unë kisha... Jo, ti po thuash, e kemi bërë dhe skenar, po jo, s'kemi bërë gjë. Atë që kisha menduar të thoja, pa. Realisht, unë e shofë në tre shtylla gruan të vendosur momentalisht. Gruaja në rolin feminist, pra feminizmi shpeshherë në Shqipëri po keq interpretohet. Po abuzohet pak me këtë termin feminizëm. Po abuzohet. Pse po abuzohet? Sepse për momentin feminizmin po përfaqësojnë një grup shoqatash që mbledhin nga 10-15 vjet me ca pankarta, marrin ca fonde, të vogla apo të mëdha nuk kam informacion. Mos i bëm tani se nuk përfaqësojnë asgjë brenda këtyre pankartave. Çfarë do thotë? Ti nuk e përfaqëson atë gruan e fshatit, atë gruan që ende i këndohet kjo kënga burrat në një hije lozin ku vendojnë pika që subije se nga gratë rojnë, që ngarkojnë akoma dru dhe dushqet të ndryshme në malë. Dhe mund të themi që kjo është një realitet i trisht akoma. Shumë i trisht. Të ndoshta ne kemi ndarë mëndin që Tirana, profesorë, është Shqipëria. Dhe këtu do të gjithë shka. Nuk është, se këtu duhet delë. Pra, kjo është tylla parë, ca shoqata, cilat nuk bëjnë asgjë dhe për fatin e keq të Shqipërisë, sa në shkallë në tjetër abuzimi, sa vjen dhe rritet. Po mos kemi bërë këtu gabim, Gjoj, të kam shpirt. Ne presim nga disa shoqata, po hajde thuaja këtë gjë, një familje në Lezhë, në Tropoj, në Ersek. Pikrisht do ta cek. A duhet ne të tronditemi në shtëpi se sa të presim këto shoqata? Feminizmin, se desha cek pas tre shtylla. Feminizmin nuk po e përfaqësojnë shtresa që duhet ta përfaqësojnë një. E dyta, si që kanë të drejtë ato të protestojnë, dhe nuk duhet që ti dalësh me një status që o bobo, kjo është protest dhe nuk është fest dhe pse festoni ju gra, këto gratë që kanë vetëm një vit gjithë vitin, vetëm një ditë, dhe që këtë ditë e shfrytëzojnë për të takuar me maman, me tezën, me motrën, me komshinë, tjerë, dhe s'kanë shanse tjera për të dalë nga ajo korniza, dhe këto kanë atë drejtën e tyre dhe lirin themelore për ta festuar këtë ditë, dhe ne, personazhet intelektual që kemi zë për ta ngritur, kemi të drejtën për të thënë atë çfarë duhet thënë. Por nga e thëna në të bërë, na ndan një det i tërë. Për shembull, atë e thua dhe nuk e bën. E flet dhe se bën. Merr ca fonde dhe nuk realizon asgjë. Kjo mua më dhëm shumë. Do të shkojmë te dhimbja numër 2.
për të përfshirë pak dhimbje numër një të ëmbël të Robertës. Roberta, kur erdhe në Shqipëri, kishe dëgjuar që në atë vënd, ndoshta meshkujt izolojnë gratë, femrat, ndoshta ne paraqykojmë ndonjëherë veten keq, e kështu është situata edhe në Itali, po më trego pak sa e ke vuajtur këtë perceptimin. Vjen një italiane në Shqipëri, gruat në hapin e mend të bëjë një sipërmarrje. Kur erdha unë, në fat kishte kjo gjë shumë fort, se unë jam këtu nga 10 vite, ti e di, tani e ka ndryshuar, si ka thonë edhe zotri, edhe gjoj që ka ndryshuar në kalimin e kohë, por, akoma ka kjo maskilizmi fort, edhe unë e kisha dëgjuar edhe në Itali, që, se unë janë nga Veriu, Italia, që Shqipëria ishte pak si jugu Italis që ishi maskiliste më shumë, femra ishin me probleme. Në Piemonteze? Bergamaska. Okay. Bergamo. Opa, si edhe... siamo amici adesso, professore Roberta, grazie. Po. Nuk mund t'a dalin nga shpia pa leje, edhe për kërkuar një punë do marr leje. Pra, këto gjëra ti ke vuajtur si perceptime në Itali? Në fillim, e kam vuajtur kur erdha këtu. Në fillim, them edhe unë, në fillim ti ke vuajtur. Po, shumë. Por në Shqipëri pasaj kur erdhe? Në Shqipëri kur erdhe, e gjeta një realiteti pak ndryshe, por në disa raste e gjeta fiks kjo situata. Për shembull, ka bërë përshtypje ty që në Shqipëri janë gratë me gratë, gocat me gocat që sulmohen më shumë? Shumë. Edhe kjo pjesa kene, ajde në lokale, po? Kur erdha ishin tavolina e çuna, tavolina e femra. Shumë distanca, nuk flasin njëri tjetrin, ndoshta flasin në telefon, po jo direkt, nuk bojnë shoqërinë në lokali, nuk ka kjo pjesa sociale në lokali, edhe për kjo abita shumë. Edhe e dyta gjë që mu me abit shumë, unë kisha një shoqe në fillim, edhe burri vet i ka kërkuar leje, i tha burri, mund ta dal, do jemi, kush jeni, i ka bërë shumë pyetje, edhe unë e bëra shumë përshtypje se unë jam lindur shumë lirë, edhe pra, me familja, edhe me person. Pra, të bërë përshtypje që një mashkull, shqiptar, italian apo francez, kush do qoftë, po në Shqipëri ka bërë përshtypje të kërkoj llogari, pra, ku je zemër, me kë po shkon, me kë po del? Për mua nuk ekziston diçka e tillë. As në familja që kam rritur, jam rritur në një mami shumë liberale, edhe babi shumë liberale, që ka pas besimi për mua, e di që janë goca kulturuar, kanë bërë universiteti, e di limitet e mia, edhe me kanë dhënë liri gjithmonë. Edhe burri e gjitha njësoj, dhe më thonë, edhe bashorti ime, se jemi bashkë nga 15 vite. Kë bashorti juaj është shqiptar, i lutem shumë apo italian? Italian. Ah, e po ja, tani, të paktën kishe gjetur një bashor shqiptar. Por unë e takova nga vogë. Nuk bëhet, se tani flasim, po duhet të kishim gjërat konkrete. Do vi prap, profesor, është shumë e rëndësishme që në fakt gjërat të nisin brenda shtëpisë. Gjoj thot, fondacionet, shoqatat, e kemi diskutuar gjithmonë që edhe mund të jetë abuzuar me këto dhe nëse ka organe të jetojnë, po xhelozia, inati brenda gjinisë, janë këto elemente që do njëre e hedhin në bombë gjithë situatën? Pa diskutim. Un e mendoj që nga pjesa politike, para pak isha në një takim tjetër me disa gra politikane dhe ju thash që vetëm në Shqipëri mund të ndodhë që aleanca midis grave për kauzat e përbashkëta gjinore nuk është aq e fortë, por është ndarë dikotomike, pa kemi gra të majta dhe gra të djathta. Gra që ju bëjnë bravura politikanëve të krahut të tyre të majtë dhe të krahut të tyre të djathtë, kur në të vërtetë duhet të kishte një solidaritet gjinor të përbashkët, një luft kompatibile të përbashkët të gjitha për çështjet e tyre. Çështjet e grave të femrave në shoqëri shqiptare janë çështje të femrave. Nuk janë çështje, sigurisht ato kanë karakterin e tyre politik, por në vend që të diskutojmë kjo shkaqet, pse ka këtë status gruaja shqiptare, dhe po ja u them unë pse ka këtë status. E para kjo është e lidhur me disa faktorë, që kanë të bëjnë me arsimimin e gruas, sepse sa më shumë të jetë arsimuar gruaja shqiptare, aq më shumë do të jetë sovrane, aq më shumë do të jetë e kultivuar. Edhe mua. Në fakt, Istat kishte nxjerrë këtë javë raportin e një viti që lan pas, gratë janë më të arsimuara në Shqipëri se sa burrat. Po, në raport me djemtë, momentalisht në universitete, po, pra, dhe në shkollat mesme ka më shumë vajza, sepse pra, këtë triumf e kanë rritur arsimimi, profesor. Por, si thot profesori, më falë se të ndërpresa. Jo, jo, tani më të falë, se edhe një shenjë profesori që Ermal, po më ndërprejnë Gjoj, të lutëm vërë. Jo, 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 ne jemi mishë dhe kolegë. Kemi vite. Jam gati ta toleroj pa fundësi. Do me thënë, në pikpamjen, se e mora pak fjallën nga profesor Gzimi, se kam mik, ka më shumë vajza, sepse ka më shumë raporti i tikurve, është djemë më shumë se vajza. Por, arsimimin, profesori ka në zonat rurale, në atët pamundurit, në mendojun, kam këndvështrimin, tek jashtë Tiranë, që ne kemi 16-17 vjeç po i martojnë, thjesht i krijojnë një familje, siç është rasti i krimit që ndodhi i Trefisht,
Dhe mjafton që u bë 17, 17 gjys, 18 i gjej burr dhe unë kam siguruar. Jo, nuk e ke siguruar. Ti ke shkatruar jetën kësaj vajze. Nuk e ke siguruar as pak, sepse pa i siguruar arsimim dhe punësim, dhe pavarësi ekonomike deri diku aq sa ka mundësi, ti nuk i ke siguruar asgjë se e zëm. Profesor, mund ta vazhdosh? Atëre, kjo shtylla e parë e ndryshimit të statusit të gruas në shoqërinë shqiptare dhe ku duhet përqendrohet aksi i reformacionit politik në shoqëri është arsimimi. Arsimimi. Një femër e arsimuar do të thotë është femër sovrane, është një femër që ka një femër arsimuar i të fëmijë më të mirë, një femër arsimuar ka më shumë vdekshmëri foshnjore, më shumë vdekshmëri foshnjore se ka kulturë për të rritur fëmijët. Pra është kompleks problemi i arsimimit, nuk është fjala për të marrë një diplomë. Ti takon çdo ditë, je i lumtur, je krenar apo ndonjëherë të vjen turp, nëse mund ta them, për mënyrën se si flasin, diskursin që kanë vajzat në auditore. Ta bëjmë konkrete. Për shembull, je proud of profesor, ka një etik në komunikim, thua që po rrisin breza gocash dhe grash të mira, apo ndoj njerë dhe ato janë bërë më kejtë se qunat? Kjo edukata uniseksuale është një fenomen tjetër degradus për shoqërinë shqiptare. Unë nuk them se duhet kemi dy gjuhë, një gjuhë për femra, një gjuhë për meshkuj. Do shash gjua, përra unë gabim, por në kuptimin që ndoj njerë, ne kemi thënë që barazohen gjërat. Kjo është e vërtet, sepse shoqëria shqiptare po e godet shumë feminilitetin dhe po të vini re në i farë mënyre ana e jashme, aparenca është shumë e dukshme, por thelbi ka filluar të ndryshoj shumë. E dyta gjë e rëndësishme është që ka të bëjë me punësimin e grave. Sa më pak ti kemi të punësuar e gratë, aq më shumë ato do të jenë të varura nga burrat e tyre. Dhe pastaj do të vim te koncepti tradicional, tek ai trekëndçi fatal i gruas, ja, duhet të jetë një qenie riprodhuese, të kënaqë seksualisht burrin, të bëjë ca fëmijë, të merret me edukimin e tyre dhe të gatuajë dhe të bëjë punë të shtëpisë. Ky koncept që është tradicional dhe konsiderohet është i lidhur me konceptin që quhet grua e mirë, akoma shoqëria shqiptare të gruan po e quhen kjo është ajo është grua e mirë, zonjë. Bile për bile për dorën zonjë, jo jo zonjë shtëpie. Si zonjë shtëpie, çdo më thën, skllave e burrit atyre. Do të thotë një objekt seksual, skllave e burrit. Kjo është e dyta dhe e treta. Pozita e gruas në shoqërinë shqiptare nuk do të ndryshojë nëse nuk do të demokratizohet familja. Ne kemi akoma një familje ku dominojnë meshkujt, që është patriarkale, është paternaliste, është ku femrat në i farë njëre, lirit e tyre janë të kufizuara. Pra, ky revolucion, sepse që ishte tema juaj, si që duhet bëjmë një revolucion me të vërtet në fushën e emancipimit të femrave. Dhe unë them gjithmonë, ne jemi në i situatë, si pas gjykimit tim, ne duhet emancipojmë meshkujt. Në meshkujt kanë mbetur të biologjia e tyre, meshkujt balkanik, të cilët mendojnë që duhet ta dominojnë forcën, atë gruan. Forcërisht dhe seksualisht. Imagjinoni, akoma meshkuj primitiv, që e quan veten të fort, vetëm se ka këto dy armë të mëdha, dhunën edhe seksualitetin. Kjo është e turpshme. Këto i kanë kafshët, nuk i kanë njerëzit. Përkundrazi, në qoftë se dhunën nuk do ta zvendësojmë me dashurinë midis burrit dhe gruas, midis mashkullit dhe femrës në këtë shoqëri, pozita e grave në shoqërinë tonë do të jetë vështirë. Ti thyejmë gjërat, a e edukojmë burrat që li duam gratë fort? Dhe nëse s'po edukojmë gratë, a doja dalin të edukojmë burrat? Realisht, unë në mbështes profesor Gzimin në gjitha të që farë u thanë pak më parë, por duke që një pedagogë që kam më dhënë mësim shumë vite në disa breza. Po ke bëtur dhe halët e grave në burgje, ke pasur histori të flikshme pastaj. Dhe në arsimin e mesëm dhe në arsimin e lartë, unë shikoj që djemë të lindur pas viteve 90, nuk janë këtë target grup. Pra janë djemë më të edukuar, më të emancipuar. Për fat kam ngritur një qendër sociale dhe të qendra ime sociale që zhvillohen disa kurse, unë shikoj që baballarët i sjellin fëmijët në kurse, i marrin, i dërgojnë në lodra, pra nuk duhet ta shohim kaq një brez i ri ndryshon nga brezi i para viteve 90. Trajton më mirë bashkëshorten, motrën, nënën dhe këtij brezi ne duhet vazhdimisht t'i bëjmë një lloj PR-i. Unë shpeshherë bëj shkrime, një fenomen që e has. Për shembull, një nga këto ditë bëra i shkrim sepse pash një djalë të 32-33, nuk ja di moshën, që kishte fëmijën në një gjoksore. Dhe në dorën tjetër kishte një trajs me ushqime. U gëzova shumë sepse thash ky e vlerëson bashkëshorten. Do shta gjysma ka thënë pika që si bie që merr ky foshnjën edhe trastën. Sigurisht, por nga ky model ne duhet të fillojmë që të emancipojmë shoqërinë, të kultivojmë edukat dhe kulturë të këtë lloj djemsh, të këtë lloj nënash që kanë rritur këtë lloj. Po diskutohet tani edhe për burrat që marrin në lindje, Xhoi, ka disa ndryshime. Dhe gradualisht të mësojmë vajzat dhe gratë që të
jenë pavarur ekonomikisht, nuk të bën i të pavarur ekonomikisht një rrjet social, sepse po im shohet shumë tani gocave të rrjeteve sociale, si janë kundra atyre, por edhe një certifikat 3 muaj, 6 muaj, një vit të kryon mundësin që ti të punësosh diku, dhe të kryosh ekonomin të ndë, nuk është turp as punosh shitse, as punosh parukjere, as punosh sanitare, as asistente, mjafton që ti të punosh. Edhe nëse ke mbaruar një universitet dhe për momentin nuk mund të ushtrosh diplomën të ndë universitare në këtë institucion, mjafton që ti të kërkosh të drejten e punësimit dhe lirin të ndë ekonomike. Liria e individit fillon shpesher nga ekonomia dhe nga arsimimi. Nëse je i varur ekonomikisht, nuk mund të kesh kur liri. Bura gentil, familjar, këto janë punë të burave, këto janë punë të grave. Si ke parë ndarjet e detyrave? Duhet kemi këtë ndarje në punë grash, punë burash? Jo, tani ka ndryshuar koha që edhe burra bojnë kuqinano, bojnë ndimon me femi, është ndryshuar shumë, edhe shikoj që kjo breza të re, si tha e dëgjoj që vërtet kanë ndryshuar, edhe janë më stimuluar, shkojnë vërtet në kopshtin në shkollë, marrin femi, gatuaj në shtëpi, edhe kjo është shumë gjëra pozitive, po ideja shqiptare maskiliste nga vjetra ishte. Këta meshkujt metroseksual të përëndimit kështu janë më shumë se sa ne, që i bëjnë këto detyra dhe nuk e kam para gjykimin e ndarjes së punëve. Dhe është një model që ne duhet ta marrim pikrisht. Erë pasere meshkujt metroseksual para gjykojnë të mërësisht në Shqipëri. Është tjetër që ne i para gjykojnë nga një pikpamje tjetër, sepse shoqëria shqiptare e do atë mashkullu e retroseksual, atë të dikurshme, atë tradicionalin, atë të egrin, atë që të regon burrin, aji që dominon gruan, fëmijit e tjere tjere. Po pikrish pra, ne mund të ndryshojmë, ne mund të ndryshojmë. Roberta, kjo është problema. Ne mund të ndryshojmë gradualisht. Që të regon këtë autoritetin që unë jam burë, që dëmë gjojt fjalla. Unë preferoj burri që me dimon, gatuan, edhe është një... është bashkë me mua në shpi. Jemi njësoj level në shpi. Ka raste që i ke thënë, e, kujdes me zërin, është normale që ti thua bashortit kujdes me zërin, e përshëndesim, nuk po e demaskojmë në ekran. Roberta, ti vole tanto, ma në fakt, ka momente që ti mund guxosh ti thua e kujdes, nuk është shkrytoni zërit. As njerë ka ngritë zërin e 15 vite, gati 16 vite bojnë kjo vit, nuk ka ngritë zërin kur. 15 vite s'ka ngritu njerë zërin? Ja, ja, nësë është normale, Gjoj. Po dhe unë janë shumë e mirë. Kjo është shumë e bukur, Ermal. 15 vitës ma kanë gjetur njërë zërit. Unë kam 5 vlezër dhe ne nuk duhet të... Duhet të fillojmë dhe të flasim edhe jo pse është muaj mars dhe... Pra ndaj unë të thashë, duhet të promovojmë dhe djemë. Pra, vlezërit e mi janë djemë me origin nga Veriu. A më u shërbejnë shumë familjeve tyre, nusëve tyre, kunatave të mija, fëmive dhe unë jam shumë krenarë për ta. E kënë deti që ata mund të kënë vuajtur që një burë verjor të përshtatet ka i shletë për të shërbyer një gruaj, një nënë, një motre, një shoqe. Kur shikoj Besnikun ose Pavlinin që marrin fëmijet për dore dhe i fusin në ashensori, i dërgojnë në shkollë, i jipin makinë, i qojnë për kurset e lodret, sepse unë shikoj partneritet të gjinja femrore. Në që ose vlajim do e mbështes kunatën time dhe jep lumëturi, vlajim me familjen e vetë është i lumëtur. Pra, ne duhet të emancipojmë trurin, duhet të emancipojmë shëqërin, duhet të emancipojmë djalin, vajzën njësoj. Dhe në të njëjtë standard. Nëse unë do shikoj në një darkë familjare, vlajnë tim që i këthe një përgjigje nusës së ti që nuk më pëlqen, unë e kundërshtoj direkt. I pari që kundërshtoj dhe mbroj gjinin femrore. Këtë duhet bëjmë në zonjat edhe vajzat në Shqipëri. Të mbrojmë më shumë njëra tjetërën, sepse kjo që do një qikë në Shqipëri. Po duke shumë e thjesht, state of mind, të marrësh një status në mëndje, shumë e thjesht për thënë në ekranë një pas dite që, okej, ti jemi liberal, po kur del Roberta po shtëpis, shqitse, bukës dhe filloj prapta paragjykoj, të diskutoj jetën e saj. A duhet të shkëputemi edhe nga thashe themnaja të lëm palën e tretë jetë pjesë e familje sonë? Pa diskutim. Po që mëndëme një program reality, shqiptarët po meren, po arojnë vjedhjet e politikanëve dhe po meren me kauzat të tjera. Sigurisht, natërisht, tirania e opinionin dhe shoqërinë shqiptare është akoma e fort. A i futepë në lëkurën e një gruaja? Absolutisht. Kur duham ne të ndryshojmë paradigmat, modelet e vjetra për t'i transformuar ato, këto ndryshime vinë në mënyrë graduale, për shkak të një lloj rezistence që ka shoqëria shqiptare, për shkak të modeleve, të paradigmave që akoma mbi vlerësojmë. Mos shikoni këtu tek ne dhe tek ato. Jo, jo. Se shkjo shoqëria shqiptare, stratifikimi shoqërisë shqiptare është jashtëzakonisht divers.
ne kemi, sepse, po në qofse mbajmë vetë me gratë intelektuale dhe gratë politikane, të cilat duhet t'japin një kontribut absolutisht më të madh, shumë më të madh. Dhe mua më vjen shumë keq, me qenë që besoj do jenë gratë e politikës si do na dëgjojnë, unë kam një kritik për to. Gratë e politikës, sa kohë nuk janë hipur në skakjerën politike, janë shumë luftarake për barazinë gjinore, përpiqen, luftojnë, shkojnë andej, shkojnë këndej. Sa po hipi në karierë, bën ministresha, apo bën deputeta, deputete më falni e drejtoresha, i harrojnë që kanë ca shoqet të tyre, ca gratë të tyre, të cilave u kanë premtuar për ndryshim status e tjerë, dhe shikojnë, jo vetëm shikojnë, po unë kam përshtypjen që njëherë pasere këto gra bëjnë aleancë dhe bëjnë aleancë me meshkujt, e duke i harruar statusin e grave caktuara. Unë gjykoj që shoqëria shqiptare ka nevojë me të vërtetë për një ndryshim, së pari ndryshim konceptual. Po nuk ndryshuam të menduarit, nuk mund të ndryshojmë praktikat. Dhe kjo do të thotë që ne duhet të fillojmë që në edukimin e fëmijëve tanë, sepse modelet që marrin fëmijët tanë janë modele diverse. Ju e dini që edukimi i fëmijëve është, edukimi i maskilisë është një limfë, është një karburant që ushqet që në fillim, sa po lind fëmia, ideja e ndarjes midis mashkullit dhe femrës. Kjo është e para. E dyta, pozita e gruas në shoqërinë shqiptare, fakti që nivellet e dhunës janë të larta, fakti që në përgjithësi divorcet që po ndodhin, për mua është një gjë shumë e mirë, fakti që është rritur balanca e divorceve, ka dhe gra sot që nuk e durojnë dot dhunën apo varcinë e tyre nga buri dhe shkëputet, si thua. Dhe në këtë pikpamje, pa dashur të favorizoj idenë e divorcit si një mjet zgjidhjeje, por në fund të fundit është një mjet lirie. E treta, po them një diçka shumë të rëndësishme në shoqërinë shqiptare. Statusi i divorcuarës në shoqërinë shqiptare, dhe unë duhet ta theksoj këtë gjë. Në qoftë se 30 vjet përpara e divorcuara ishte me kokë të ulur dhe mentaliteti i shoqërisë shqiptare ishte që ajo që është divorcuar diçka ka bërë ajo, se kotë se ka ndarë ai. Sot nuk është ajo. S'është ajo. Përkundrazi, po të vini re, një grua që del nga burgu shtëpiak, që del nga një burg me të vërtetë shtëpiak dhe merr statusin e gruas së divorcuar, ajo fillon të rinohet, ndjek shkollën, merret me fëmijët e tjerë etj. Pra, problemi është me të vërtetë shumë dialektik, shumë i lëvizshëm. Por që je super kavalier, isha duke u mbytur, mund të bësh lajm që Ermali vdes në javën e parë në premierën e RTS-s. Ai e mbajti diskursin, un piva ujë, stafi i RTS-s më shpëtoi, ne rikthehemi pas pak, jam gjallë. Rikthehemi në më pritë në fundjavë. Jemi reatuar në këndin pro dhe kundër, ku tëftuarit kanë qëndrimet e tyre, ju i ndoqë në pjesën e parë, por Gjoj tani, do më mbrosh ose jo për një minut qëndrimet që ne kemi në mënyra sësore. Do tani si me kundër, e mërë të parën, e dhe zonë, dhe ka një qëndrim kundër, për një minut do mbrosh qëndrimin? Grave në timon, jam pro. Jo, po këtu është të bukra, do mbrosh për një minut, pse e kundër grave në timon? Nuk parkojnë mirë. Prit, zëmra, prit. 3, 2, 1, Gjojaka, i pse i e kundër grave në timon? Sepse shpesher përdorin telefonin në timon, grimohen në timon, gjë që është ndaluar, nuk vën ripin sepse ju prishet fustani dhe parkojnë nga bim. Më falë, po, pse të mos grimohen ato në makinë, ka në zetë, maron punë shpejt, grimohen shpejt. Është burim trafiku. Po jo më se ti e zi... është burim aksidenti. O, Gjoj, më vjen keqë se ti në timon regulohesh që të shkosh më e bukur se dikish. Duhet Parkimi nuk e kemi pikën të në fort. E ke shumë gabim, gocat parkojnë shumë mirë. Nuk është e vërtet. Po Gjoj, të lutem shumë, parkimin gocat e qajnë. Edhe unë që kam nja 25 vite dhe përsëri nuk parkojnë mirë. Ju nuk shani në timon, të pak të një rehat, gratë kanë lezet. Gocat e brezit të studenteve të mija dhe këtë e lëshojnë gojë. Edhe gojën e lëshojnë, po ka lezet, ndo njerë njëriu e nëzirë pak dufin, shanë pak në timon, pëse të mos e bërë Mirë, tani që e nëzora atë nga dhëmbë, qëfar fitove? Frenou. Pra zyrtarisht, kundër grave në timon. Kundër. Nuk vlenë. Kundër. Nuk vlenë. Mendoj që duhet kemi shofer më shumë. Stop! Këto që i thash ishin gjithat vërteta. E beson. Realisht, po. Sa parkin. Pra ndodhin këtë gjë. Do me thënë, ti parkon ati e aq keq të lagja që ne blokojmë i gjithë. Shpesh herë keq, nuk është se parkoj mirë. Parim dejt, marim një pro tani, oqë më bëre që fute këtu, një pro. Ajo është se kam palosur shumë. Okej. Mi që s'më le edhe një buskuj qëtu. Tani do mbrojmë tezën pro. Vetëm më koordinoni quna audion me grafikën që t'jemi njësoj. Po, ma lexo pak Gjoj Jakaj. Gratë që mbahen financiarisht nga burra. Je pro apo kundër, mos më bëj hile. Atëherë, për një minut do më mbrosh pro, dhe më shiko në sy, po të them. Për një minut, jo, prit, do më mbrosh pro, grave që mbahen nga lekët e burrit. 3, 2, 1, jepje. Lodhen më pak. Kurohen më shumë.
kanë më tepër kohë për të takuar me maman, me vllajin, me motrën, me nipin, me mbesën. Pse jo që t'i shfrytëzojmë sa do pak burrat? Prandaj jam deri diku që burrat financiarisht të sjellin më shumë të ardhurat në familje. Po ti ke të tua, pse duhet kërkosh nga lekët e mia tani? Je serioze në këtë? Shijohen më shumë. Po jo, më fal, nuk punoj gjithë ditën. Shoh fëmijët një orë në ditë, si mund të mbahesh me lekët e mia? Shijohen edhe nuk të ka dhënë për kurrizit ti fitosh ata para dhe i prish më lekë. Po pse është normale ti japësh këtë mesazh që ti të mbahesh me lekët e mia? Tani këtë zgjodha sot, kështu që jam prap. Po si zgjodhej, po jo, Xhoj, duhet të thuash që një grua duhet të punojë vetë, të mbahet vetë me lekët. Sot jam pro që duhet prishin paratë e burrave sepse jemi dhe në marsë. Unë të ropatem të vdes gjithë ditën ti të mbash lekët e mia. Të prishin paratë. Po ku është e mira këtu të prishësh lekët e mia? Pse jo? Pse jo, sepse burrat janë më të fortë dhe ne duhet ta zhdukemi atë burrat në një. Dhe mua të mbaroj karta në stop se të marrësh ti. Po sigurisht. Për shpenzimet e tua për rroba e përveshje. Sigurisht, sigurisht. Ndaloja. Ja dola. Feminizëm radikal ishte. Shumë e vështirë ishte për ta bërë. Por në fakt Xhojaka i ti mendon që një grua duhet të ketë portofolin e saj? Portofolin e saj. Do bësh me këtë që the sot. Të falenderoj, mund të shkosh me shumë dashuri, të reatohesh, sepse profesor Gzimi i cili po mendonte dhe tha helbete çrona kem, mund të vjesh profesor. Helbete mund të kemi në pro dhe kundër. Do ta nisi me pro. Mund të marrësh një nga dy letrat që janë aty. E kuptove. Besoj për 1 minutë. Duhet se Xhoj ti kishe një hile. Kishe hile që fliste shpejt se me demek do na shpëtoi e kohën, por duhet ishe më arsyeshme, më vjen keq. Pro apo kundër profesor? Burri të ketë kodet e rrjeteve sociale. A të vdes. Për një minutë Gzim Tushi mbron si burrat që burrat të kenë kodet e grave. Jepi profesor. Po mirë, dakord jam. Mirë që të kenë sepse natyrisht duhet një lloj kontrolli mbi partnerën, mbi bashkëshortin. Po ato e kanë vetë kontrollin profesor, pse ta kërkosh ti kontrollin? Po me qenë që burri ndjen statusin që ka një lloj në përgjegjësie. Po e ka edhe një grua profesor. E ka, po në shoqëri shqiptare me sa duket është ai mentaliteti që burri është përgjegjës për moralin e përgjithshëm të familjes dhe për moralin e gruas së tij, dhe kjo është ajo që favorizon këtë ide që ai do të di ku është ai kontrolli. Kjo sindromi i ngjitjes, si them unë, zakonisht që duhet ta mbaj, më përpara thoshim duhet ta mbash me rrip të lidhur gruan, kështu. Tani se mban dot me rrip, tani e mban me kod me rrjetet sociale që ja kontrollon ku është. Po, asaj i komplimentoni, çoj mesazhe private, po ja lexove ti mesazhet, do ketë më komplimente nga meshkujt e tjerë. Po mirë, prandaj dhe kjo pikërisht zakonisht këto vendet e tjera, muaj korrik dhe gusht i kontrollit të këtyre janë divorcet më të mëdha. 50%, po. Në Danimark, në Korik dhe në Gusht e kanë keq sepse është momenti ku kontrollojnë kodet e njëri tjetrit dhe kapen. Por në fakt Gzim Tushi është pro apo kundër kontrollit? Ja, kundër absolutisht. Shikoni, një martesë me sindromin e ngjitjes, një martesë me xhelozi dhe me dyshime nuk funksionon, është më mirë të prishet. Faleminderit shumë. Ja dole, shumë sportiv. Në fakt kisha vënë një bas tash Gzimit do ta kaloj edhe Xhojt edhe Robertës, sa e mbrojti veten. Do të marrësh një kundër? Po. E përfundojmë, është kundër, po. E Zeza është kundër, e Bardha, e Zeza, Roberta, Puntonero. Kundër festimit 8 marsit në një klub striptizësh. Nuk e di. Edhe skenarin më të mirë, San Remo, Eurovision, i kanë rënë profesorit. Ja me fatë të Xhoj Jakaj. Gzim Tushi është kundër që gratë të festojnë në një klub striptizësh, TV Zor. 3, 2, 1, jepi. Mirë, jam kundra për arsye sepse në këto striptet, këto femrat bëjnë ekzibicione nganjëherë të ngarkuara me seksualitet. Unë po kuptoj. Ka nevojë gocat për 8 mars? Ka nevojë gocat, unë i dua femrat seksi, po nuk i dua të seksualizuara dhe kjo shoqëri ka keq këtë problem. Seksi po, e bukur, e mirë, e mbajtur in gamba, po jo e seksualizuar. E seksualizuar pastaj ka komponente të tjera të cilat mua nuk më pëlqejnë. Profesor, ajo thot më ka ardhur burri majt undës 365 ditë, një ditë të shkojë në një klub striptistësh. Le të ndryshoj. Po sigurisht, ajo mund të gjej forma të tjera, ambiente të tjera ku të seksualizoj burrin e saj dhe të realizoj, të rinovoj seksin e vet. Por ama jo në një klub striptistësh. Po jo në një klub striptistësh, në një ambient më intim, në një hotel, në një pyll, në makinë, ku të doj sot,
janë format e seksualitetit janë liberalizuar pa fund. Por pa jo, fund. Nuk kapse. Jo në këtë të striptizës. Zonja dhe zotrin, e mbajta... Zonja dhe zotrin, mos u merni me gzim tushin. Faleminderit shumë profesorë Atorsh, e mbajte edhe na nderove këto qendrime, por në fakt dua ta di, je pro apo kundër? Absolutisht. Le të shkojmë? Absolutisht po. Okay. Shikoni, ato janë spektakle, janë kënaqësira të njerëzit. Një çift që shkon atje apo një grua që shkon atje nuk do të thotë shturet. Unë mendoj që ato energji, bile do të thoj, ato energji që merr në seksualitetin e vet mund të shkarkoj okay. me burrin e saj. Faleminderit. Faleminderit Roberta. Gati. Joy. Atë celularin do ta kap, do ta thyej që të blesh një telefon tjetër. Sa mirë do. Me shpenzimet e mia personale, më vjen keq. Sa mirë, me shën se duat prish para të burrit. Të blej një telefon të ri. Provojmë kundër, e kuptove lojën. Kundër, po e kuptove. Besoj ishe më shumë pro profesorit, apo Joyt. Burrat që lejnë... No, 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 aspeta. Të përqejmë më shumë logika profesorit, apo e Joyt. Futi pak të shërë. Të no, Joy, pro femra. Me vjen keq profesorit. Se tani do mërë gratë, vetëm në 8 mars, se tani do vjen keq. Ma lexoj ti të lutem. Të lutem, të lutem se nuk e lexoj kjo dot. Ma daj, lexoje. Nuk e kuptoj kjo fjala. Lexoje siç e lexon. Burrat që lejnë ent. Enët. Enët. Nuk e di çfarë janë enët. Nuk e di enët, si t'ja themi? Pjata, pjata të zemra. A, enët. Se nuk e lajmë. Pro apo kundër? Nuk e di, e mora nga këtu. Kundër, a, kundër, kundër. Do mbrosh për një minutë që burrat nuk duhet të lajmë lavanderi e enët në shtëpi. 3, 2, 1, hajde. Burra nuk do të lajmë se janë burra, janë mashkuj, edhe pa tjetër kemi, do bojmë neve femra, do lajmë neve pjata, do gatuajmë, sepse neve jemi femra edhe do bëjmë puna e shtëpisë. O zemra, po ti je lodhur, ti laj unë nët për të. Jo, jo, si, jo. Sepse ti e burrin ti. Ti ke ngrën, ka ngrën të mirë që unë jam krenare se të bëj gjitha punën e shtëpi, jo vetëm të laj pjata, po të bëj edhe lavatri, që të pastroj shtëpi. Po do lodhesh shtëpi. Jo, jo, o zemër, do lodhesh, ti laj unë. Do bëj për ty, edhe do të laj pjata, ti kur do të laj pjata, imagjinon të vini shokun e shtëpisë si profesor, edhe të shikon që ti laj pjata, më thon Roberta. Unë jam krenar, ti laj pjata për ty, o shtëpi. Sa nuse shtëpie ti që jo, që ta lej pjata në mali. O zemra, unë jam... Unë jam... Prandaj, pa me ra ke laj unë pjata. Po jo, zemra, sepse ti duhet të rrisi princesh. Pjata, ti la burri në shpi. Që ti do jesh të divani, të shiko televizore dhe u knaq me televizore dhe me pokon të asjele dhe ushime aty. Kam përshtypjen që me këtë thirrje masive të Robertës Joy, profesor, Joy do të marri pa fund mesazhe se sapo ngriti kultin që burrat të mos lajnë enët. E fundit fare. Jo. Unë jam super pro. Që ti lajnë enët, po. Janë zinë jetë në burit ta të ti lajnë enët? Pa tjetër. O, zot, me. Po kemi edhe lavastovile, pra ndaj e mirë. Në italianët keni avancuar pak. Gjise e fundit si... e jotja është pro. Dhe kjo është pro. Këtu. Pro. O, zot, ma lezo pak, jo nuk lezoj. Lutem lezoj, si që lezoj. Mersi. O, zot, nuk e di. Ta lezoj, jonë. Te lutem. Atër, do mblosh për një minut pro qëndrimit martesave të hershme, me shkuesi, martesave në moshë të vogël, ose kur gëzimi ka një gocë edhe takohet me mamin tatë, takohet që qunin në ndërhyje familjare, je pro. Do më thonë, jam pro martesave të vogël, vogël ose me shkuesi. Që janë organizuar nga familja. Si, super, 3, gati. 2, 1, andiamo. Shika, më mirë që... Po të shof, ha. Më mirë që familja e gjenë, familja të gjenë një partnerë, sepse është më mirë kur martohet vogël, se krijohet një lidhje shumë gjatë, mund ta bëjë ajo nuk e një fare çunin tat, si ta takoj unë gocën time me çunin tat kur asnjë. Jam sigurt që shikova unë është perfekt për ty. Po ata s'e takuar kur bashk, janë të vegjël, ai duhet bëjë një shkollën, të rritet, të edukohet. Jo se ajo e mëson kur e mëson ai, pra ai e mëson si rritet, si bëhet, si bën puna të shtëpisë, mësoj unë se jam vogël akoma. Jam vjerra edhe unë i mësoj pa merë. Po janë të vegjël të dy, moj si mund të ti martohen kaq mirë, sepse neve njofim familjarisht, ti me njof familja, e di që është me një person shumë të mirë, pse do martosh me një nga rruga që nuk e njof fare. Më mirë martoj me neve bashkë. Ajo nuk e do. Jo, ajo nuk e do tani, se nuk e ka kuptuar shvogër, që a kupton ajo 18 vjeç dashurje, që a kupton ajo? Se dashuria ka mosh tani? Po, pa tjetër, se ajo s'kupton ajo, nuk ka dalë shpia. Po, ju marit duhet të rritet, të edukohet, të asimohet, pas taj të vendosi për dhe s Mirë si jote, profesor, ishte normale logjika e Robertës, Joy, të jo, marton? Jo, nuk ishte, po do mbron të kao, pa, nuk ishte që a bën. Shiko, në këto në moshën e adoleshen, në këto lolitat e vogla,
nuk një nga gjërat që po e paguajmë shtrenjtë është pikërisht martesat e hershme. Mosha e pjekurisë seksuale nuk është moshë martesës. Jo. Nuk është moshë e martesës. Pjekuria seksuale është tjetër gjë. Nëse ne do i martojmë vajzat, do të thotë që ato nuk e kanë kuptuar se ç'është dashuria. Dhe e dini çfarë po ndodh me adoleshentët? Adoleshentët po bëjnë seks. Po kënaqen me seks gabimisht. Po jo se dashurojnë, se s'është mosha për të marrë vendime që thua, un kam rënë në dashuri dhe po dashuroj.